Drejtori i Institutit për Paqe në Universitetin Columbia të Shteteve të Bashkuara paralajmëron vendet e Ballkanit perëndimor për rrezikun që mund të sjellë angazhimi i Turqisë dhe vendeve të gjirit persik në rritjen e ekstremizmit të dhunshëm. David Phillips tha në një intervistë për Zërin e Amerikës se është i nevojshëm angazhimi i komunitetit ndërkombëtar për zhvillimin ekonomik dhe arsimin në këtë pjesë të Ballkanit, sipas kjo për të penguar radikalizmin. Zoti Phillips i bëri komentet në Shkup, ku mori pjesë në një konferencë mbi ekstremizmin e dhunshëm. Drejtori i Institutit për Paqe, David Phillips, thot se ka disa ndikime të jashtme që i kontribuojnë në radikalizimit në vendet e Ballkanit perëndimor, por se ka dhe disa gjëra pozitive që komuniteti ndërkombëtar mund të bëjë. Heqja e vizave për udhëtimin e qytetarëve të Kosovës në Bashkimin Evropian do të ishte një hap pozitiv, sipas zotit Phillips, i cili shton se një angazhim dhe përfaqësim më i madh i Shteteve të Bashkuara në këtë rajon do të ishte po ashtu ndihmës. Also a recognition that there are some countries like Turkey and some of the Gulf states that are financing radical groups. Duke folur për masat që do të mund të parandalonin dukurinë, David Phillips thekson se duhet pranuar që disa shtete si Turqia dhe vendet të gjirit persik financojnë grupe radikale dhe destabilizojnë Ballkanin perëndimor. Duhet të mirën masa për të penguar këtë, thot ai, ndërkohë që nënvizon se drejtuesit politik dhe miqtë e tyre ndërkombëtar mund të punojnë së bashku për të adresuar disa nga problemet thelbësore rreth zhvillimit ekonomik dhe arsimit. Nëse vlerësojmë se Turqia paraqet burim të problemit, atëherë, thot Phillips, kjo ka një ndikim të madh dhe jo vetëm drejtuesit politik shqiptar, por edhe aktorët e tjerë politik në Ballkanin Perëndimor bëjnë flirte të afërta me Tayyip Erdoganin. Ndikimi i zotit Erdogan, sipas ekspertit, nuk është në interes të shteteve këtu, por për interesat e Turqisë dhe në shërbim të agjendës së Turqisë dhe kjo agjendë islamizon sipas tij shtetet ish otomane. A i thekson se duhet patur kujdes në përzgjedhjen e miqve sepse ndikimi Turqisë nuk është në interes të popujve të prekur në mënyrë të drejtë për drejtë. Zoti Phillips thot se Maqedonia politikisht ka 2 vjet që është pa qeveri, edhe pse ka një të tillë në bazë të përkohshme. It's the lack of political leadership that's contributed to alienation. Mungesa e vendosmërisë së drejtuesve politik ka kontribuar në të huajsimin që ka rënduar edhe më shumë ndjenjat e njerëzve për të qenë të përjashtuar. Ai sugjeron që tash Maqedonia duhet të formojë një qeveri e cila do të funksionojë në mënyrë të efektshme në shërbim të qytetarëve të saj. Kjo është një mënyrë adresimi të radikalizimit në rritje që paraqet problem në këtë vend dhe në shtetet fqinje, sipas David Phillips. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.